Kryeministri Edi Rama ka publikuar ditën e sot me një video ku flitet për tre raportet, OECD, OKB dhe DASH, të cilët kanë vlerësuar maksimalisht i Elbenia. Revolucion digjitale ka cilësuar kreu i qeverisë, i cili bashkangjitur ka publikuar dhe shifrat, duke bërë me dije se nga 1 janari deri më tani janë bërë plot 2.5 milion aplikime online të bëra nga 1.1 milion qytetarë dhe biznese nga 1 janari deri tani. Si mund të thuhet që nuk është lehtësuar qytetari nga pesha e burokracisë dhe gjërat që kanë njësoj? Patjetër ka ende shumë për të bërë, por e para revolucioni shërbimeve vazhdon dhe e dyta në statistikën e mësipërme nuk janë përfshirë plot 3 milion lejet e daljeve që mundësuan menaxhimin shëmbullor të gjendjes së jashtëzakonshme të karantinës. Revolucioni digital nuk është më një ëndër, por një projekt në jetësim të vazhdueshëm për ta futur shtetin në xhepin e qytetarëve dhe larguar që aty përgjithnjë duart e zyrtarucëve të padenj, shkruan Rama.